Besimtarët musliman nuk do mund të kenë qiellin strehën e tyre gjatë faljes së namazit të Bajramit. Ata janë të detyruar të kryen këtë ritual brenda ambienteve të xhamive respektive ku ata banojnë. Se këtë vit përkoj me një situatë që nuk është normale, ashtu siç ka qenë në vitet e tjera, komuniteti musliman i Shqipërisë ka nxjerrë një protokoll që falja e Bajramit nuk do të kryhet më në sheshin, siç është bërë më përpara tradit në vendin ton në sheshin Skënderbej, por tashmë do të falet secili në xhamiat përkatëse, gjithmonë duke ruajtur masat parandaluese të COVID-19-s. Më shumë se 2 muaj është mbyllura për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Xhamitë e vendit janë rihapur sërish duke pritur besimtarët, ndonse në një protokoll të rrept të sigurie të përcaktuar nga komuniteti musliman i Shqipërisë me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Por si është pritur ky protokoll nga ana e besimtarëve musliman? Marius Tafani, imami i xhamisë së Medreses, tregon se besimtarët mezi e kanë pritur këtë ditë që të hapen xhamit, por ka edhe një pjesë që nuk janë mësuar me mbajtjen e distancës. Besimtarët gjithmonë e kanë pritur këtë ditë që të hapen xhamiat dhe një pjesë prej tyre janë të lumturuar që xhamiat tashmë janë hapur dhe kanë mundësi që të vinë dhe të kryejnë ato lutjet e tyre ditore në xhami, por ka edhe një pjesë që akoma nuk janë mësuar më atë faktin që duhet mbajnë distancën, ndryshe nga si që janë mësuar më parë që të falen ngjitur me njëri tjetrin, të përqafohen pasi kanë mbaruar faljen e tyre, të urojnë njëri tjetrit pranimin e lutjes, dhe kemi një mendime të ndryshme rreth besimtarëve, por pjesa më e madhe janë ata të cilët e kanë pranuar këtë gjë. Nata e kadrit që kremtohet këtë të martë, e që është një prej netëve më të rëndësishme të muajit të Ramazanit, arriti të ndaloj edhe protestat, gjë që nuk mundi tashmë nga protokolli i sigurisë për masat kundër përhapjes së koronavirusit.